një gjell të mirë që mund të konsumoni tani është qofte me lëng. Ka lloj-lloj recetash të qofteve me lëng, por nëse doni një përgatitje të re dhe shumë të mirë, jeni në vendin e dur. Përshëndetje miq të kanalit Cooko Clock, sepse të gjithë jeni miq të kanalit. Për të përgatitur këtë recetë, filloj me një me prezantimin e ingredientëve. Para se të filloj prezantimin, bëni subscribe të gjithë, është falas, jeni pjesë e këtij kanali. Atëherë ju duhet 200 në 250 gram mish të grirë, një kokër qep, një thelpi hudhur, një patate, një karot, një degë selino, një kokër vezë, ju duhet majdanoz dhe bukë të thërmuar. Bëra një para përgatitje, e t'ju shpjegoj pak tani. Si që vini re, patatet, karotat edhe selinon i kam qëruar dhe i kam grirë në copa të mëdha. Po ashtu qepa, gjithë kokrën e kam grirë, gjysmën dhe gjysmën ta lëm kështu siç është. Dhe majdanozin e kemi grirë holl, një pjesë të majdanozit. Me mishin, vezën dhe hudrën bashkë me bukën e formuar i lëm ashtu siç janë. Tani fillojmë formojmë qoftet. Tek mishi i grirë, i shtojmë vezën, i shtojmë komplet qepën e grirë, i shtojmë gjysmën e majdanozit, komplet bukën e thërmuar, një majluge çaj me kripë, po ashtu me të njëjtën sasi dhe piper të zi, dhe i përzijmë derisa të krijojmë një masë të njëtrajtshme. Kur keni përfunduar, lëreni tani paktën nga një orë në frigorifer sa të bëhet komplet marinimi. Pas kohës marinimit, fillojmë dhe përgatisim qoftet. Do t'i bëjmë me madhësi jo shumë të madhe, në këtë madhësi. Vaj ulliri, e mbushim fundin dhe do t'i japim një të skuqur të lehtë qofteve. I heqim dhe i vendosim në një anë. Te njëta tenxhere, shtojmë komplet perimet për një skuqje. Pasi morë një skuqje të lehtë, shtojmë ujë. Një litër e ca, edhe dhe lëmë të zjej për një orë. Kur ka kaluar një orë, lëngun e kemi gati, po, tani është momenti sekret. Gjë e parë që do bëjmë tani, është që marrim nga këto vajcet, edhe komplet perimet e zjeras, ti edhim brënda. Të gjitha. Sigurohemi që nuk ka mbetur asnjë gjë këtu. Shtojmë po ashtu edhe pak nga lëngu, derisa të mulohen këto. Mjafton. Lëngun e vendosim përsëri në zjarr dhe i lëmë të marrë një val. Dhe shtojmë komplet qoftet. I japim të përzierë. Marim blenderin tani dhe do t'i grijim gjitha këto. Muzika.
kur është në val pjesa e qofteve, fillojmë tani dhe i shtojmë komplet pjesën e perimeve që kemi grirë. I futim i të përzier tani. Dhe do t'i lëm të zinë për një 10 minuta. E kemi gati tani. E regulojmë lëngun me krip. Jedhim një lukë çaje me krip. Jedhim pak piper të zi. Edhe i shkërmoqim nenexhik sipër. I përzihej mirë. Ne ta lëmë të ftohet. Ta kemi gati për ta hedhur në pjatë. Gjë e fundit që ka mbetur tani, për freski, majdanos, që e kemi të freskët dhe të grirë hollë. Edhe kjo ishte receta të dashumiq, shumë faleminderit që ndoqët, shpresoj të ke pëlqyer, shpresoj të ke ndënë një ide të re. Mos harroni të bëni subscribe, siç themi gjithmonë, është totalisht falas, le të bëhemi bashkë një grup i madh të në YouTube, dhe këtu te ky kanal, kam vendu një premtim, receta të reja çdo javë, në të majtë ekranit, ju sugjeroj të shikoni dy recetat e reja të këtij kanali. Shihemi përsëri në videot e radhës. Miru pafshim.